Puna e mirë gjinet kur s'ta merr menja, a kupton. Bën mirë, leje Allahut azze ve xhel. E din Allahu kur të run, e kur shpërblen, e kur të ngrit me punë e mirë. Do njerëz bëjnë punë të mirë edhe kanë qef menjëherë njerëz me ia ditë. Menjëherë mu pa që e ka bo, menjëherë mu fotografu që e ka bo, menjëherë me dalë. Leji punët e mira te Zoti. Mos u muno me marrë menjëherë shpërblimin prej njerëzve. Ngase njerëz sado që të pagujnë, lirë të pagujnë. Valla, krejt njerëz e dunjas, mu çu n'kom me të livdu, çka të kryn punë? Nesër pak me jau prish, ta kanë inat, apo. Qëta njerëz, sot? Nuk ju zgat njerëzve gat knaqësia, apo. Sot dojnë, nesër s'dojnë. Ama Allahu kur don, don. Te Allahu nuk ndrron hesapi, deri ti nuk e ndrron. Nëse ndrron ti, ai e ndrron. Ama pse ti e ke ndrru? Se Allahu çka tha? Ma jubeddelu el kaulu ledejje. Te unë s'ndrron fjala. Kur them ti je i falun, i falun je. Ka marrë fund kjo punë.